Kam parë aso kohë kur ti nisej që të dëgjohet emri shumë dhe ti je shumë i famshëm. Shumicën e vajzave që fotografoheshin nga ti unë kanë patur shoqe dhe i kam akoma mikesha edhe flas shpesh me to. Edhe ka qenë tendenca atëre që se ti bëje foto të ndryshe. Domethënë ka qenë Anisa Murataj për shembull, një nga gocat që doli herë të parë si fotomodele aso kohë që unë kam shoqe. Edhe thoshte që fotot që më bën mandi, më bën njerëz, siç i vjet ca fika që shikonte syt, cepat lezetshëm ku binte drita ndryshe apo i zhvishje shpesh gocat. Domethënë ti jikon ka ardhur ndryshe në fillim fare. Pyetja ime është, është e vështirë për të qenë ndryshe në një treg të vogël, po themi, ku arti dhe fotografia, le të themi, të vërtetë nuk është se vlerësohen në maksimumin asaj që duhet vlerësohen? Se u pranon më shumë. Mirë, ne jemi popull i zgjuar, nisësi, dhe kemi këtë influencën e mirë të le të themi perëndimit afër, kështu që nuk kemi njerëz, jemi njerëz që informohemi, jemi njerëz që shohim çfarë ndodh përdall, kështu që nuk përtej pjesës një lloj trashëgimie të keqe në këtë sens, për shkak të periudhës komunizmit, se pre komunizëm natyrisht kemi një periudhë shumë të lavdishme të fotografisë shqiptare. Perceptimi u që shumë i mirë, pikërisht sepse pati një lloj përqasje afër fotografisë perëndimore, kështu që është normale që të kishte një feedback, le të themi, pozitiv në këtë sens.